kohë e ke se ka ardhur me shokët e shoqit e mia dashtëna, dikur ke pa dalë në kafe me i themen, edhe mjekëra ja, mjekër ti, forforida ja, forforida ti. I ka ardhur atë lyna saj ose mil, i ka ardhur atë djersë me të knash fjetin, se normal të anditur për zotën, tu mua vrep me ka fugonat, e bilesh me këtë rast falenderoj ata që bën rrugën Shkodër Bërshat, Shkodër Barbollosh, si më kanë lënë gjithmonë në vend barë, për me kam gjithë kërë si qenë në bëgjere, me më rajtje jera, mas me shku në takimi bom lom. Edhe ki shku në kafe, je ullë, kërë ka ma jeri, ka thonë qëtëri me morë, i ki thonë i gotu i shqit qërë, ose i braulër i shtrydhët, me qëmsht, edhe ka shku kafja, lezët dhe ikshëm. Kërë që sëtë mërzët një, del, femna, ka vetë dhe në këtu i vërdën me i marë në rinës, vjen e pispilosën, me parfumë në Armani, Gucci, më thë thosh, sëtë në dorën, thët, e në i vëni, kallin klejthët. Ora dhe ku më thosh, në dëgra për të ulesh në kafe, thë du Jack Daniels, du whisky, du martini, du mut, mutit mut.